Çfarë po bënte Rama? Po kërkonte ndihmë në Emirate. Emiratet nuk ja dolën me të gjithë fuqinë e tyre të jashtëzakonshme, nuk ja dolën të shpëtojnë njëri nga njerëzit më të pushtetshëm të tyre, që ishte CEO i porteve botërore të Dubait. Një njeri që kontrollon fijet më të mëdha të biznesit në botë. Me të gjithë fuqinë u investuan Emiratet, nuk arritën ta ndalin, dolën videot dhe dosjet e Departamentit Amerikan Drejtësisë me republikan dhe me demokrat. Mesi dhe tjetër. Ndaj Rama shkoi në Izrael dhe në Emirat për të kërkuar shpëtim tek ta. Por imagjinoni kur nuk shpëtojnë dot Emiratet, njeriu e tyre, imagjinoni ju se çfarë peshe specifike ka rilindja në Shqipëri dhe Edi Rama. Nuk ka fuqi ta ndalë atë që po vjen.